Kusht ka zhgënyer më shumë, Bexhat Pacolli apo Ramush Haradinaj? Shiko, mas mirë njoja është gjëja që më zhgënjen mas shumëti. Në politikë nuk ka mirë njoja. Në politikë ju duesh në momentet që atyri ju vynë vota. Pastaj nuk njojnë se kushje. Kjo ka ndohë që pasi nuk jam deputet, as njëri për atyre nuk unë kanë tirë kur as qutë falja se si ki punët. Kurse, kur ju është dashtë vota, zëtëri ju e dinë mirë, edhe pullat në këtë qakë këshirë shimë më minumru sa i kam me këshira ka ardhë prënari ty në labinoti për një votë. Ju kujtojnë, nështë akua jam. Pra ndaj, nuk po thamë që jam i zhgënyën, krejt, po pe disa politikanëve po, po për e këtyre dyve nuk jam. Pse s'jam? Bexhat Pacolli ka qenë personi parë që në partinë e ti, koalicion me LDK-n jam bërë deputet me numrin 10, si që ma ka dhuru shorti që kemi pas, po Bexhati ka insistu në atë kohë. Pastaj, dekorim, dekorat në fakt, mirënjohje prej shtetit, dhe më thonë, me akëdhonë ish-kryeministri Ramush Haradinaj. Si shej, mirënjohje përshka kontributi kontar në fushën e humanizmit. Mos klas pe Prishtinës, se gjitha troje shqiptare ka janë, mirënjohje ka marë. Ma dje edhe pe prezidentit Ilir Meta pasaportën shqiptare, që shkun Labinot Tahiri. Kosovë. E Shqipërisë. E Shqipërisë. Kështu që, mos me cek, pe kujna e më zhgënyus, i zhgënyum, e një fjallë paka shumë e tregova.